Varësisht si paraqitet situata tani në tregun imobiliar pas tërmetit dhe pas pandemisë. Ka kërkesa në treg qoftë për shtëpia, qoftë për apartamente, qoftë edhe për ambiente me qira? Fatmirësisht, pjesa e pandemis, ndryshe nga ajo që farsoli pjesa e tërmetit të dëmtim të shumë ndërtesave, pjesa e pandemis nuk kanë ndikuar tek pjesa e kërkesave të klientëve. Klientët vazhdojnë të kërkojnë, ndonëse në kushte strikte, në vizitat në pronë dhe në prezantime në zhvidimin e takimeve, ama kjo nuk ka penalizuar në pasin e kërkesave. Kërkesat janë dhe normalisht janë në rritje, edhe pjesa e sezonit, është ndryshe nga çfarë mund ta kishim parashikuar më përpara, është goxha, e shohim goxha mirë. Në qytet ka ende pasoja të tërmetit që janë goxha të dukshme. Kjo ka ndikuar në uljen e çmimeve të apartamenteve ose të banesave private dhe cila është tani për tani zona me çmimet më të larta në Durrës dhe ku variojnë këto çmime? Pjesa e tërmetit, normalisht pasojat vazhdojnë të jenë evidente dhe kryesisht tek ndërtesat që janë në proces rekonstruksioni apo të themi të përmirësimit të pasojave të tërmetit, pronarët për shitjen e atyre apartamenteve janë më të predispozuar të negociojnë në çmime dhe më të predispozuar që të mos lënë kërkesa pa u kompletuar me apartamentet. Ndërsa tek pallatet e tjera, të cilat janë rikonstruktuar të gjitha apo janë kthyer në gjendjen e mëparshme, çmimet vazhdojnë po të njëjta. Në lidhje me pjesën e çmimeve më të larta, normalisht sikurse ka qenë dhe ndër vite, vazhdon të jetë on top pjesa e Volgës dhe e qendrës së qytetit që normalisht janë zonat me çmime më të larta. Sa variojnë aty? Apartamentet të cilat janë të pozicionuar në klasifikimin e çmimeve të tregut e bëjmë në mënyrë të tillë. Apartamentet të cilat kanë pamje ballore nga deti dhe apartamentet të cilat kanë pamje ansore apo të nga pjesa e kodrës. Dhe apartamentet të cilat kanë pamje ballore të detit janë ato që kushtojnë më shtrenjtë. Çmimet aty variojnë nga 850 euro për metër katror në 1200 euro për metër katror, që është edhe tek rezidenca më e re. Ndërsa apartamentet të cilat kanë pamje ansore apo janë me pozicionim nga kodra e vilës apo kodrat të tjera të qytetit, kanë çmim që varion nga 650 euro metër katror në 750 euro dhe maksimumit 800 euro për metër katror. Po çmimi minimal ndoshta në lagje periferike sa varion? Të themi në lagjet periferike, këtu mund përmendim zonën e stadiumit apo lagjen 18 dhe pjesën e Ish-Kënetës, që mund të ato janë zona që kanë çmime më të ulta dhe çmimet variojnë nga të themi 450 euro metër katror në 550 euro metër katror tek këto zona. Po për sa i përket vilave private, ku është kërkesa më e madhe dhe besoj çmimet e tyre arrin majat? Vilat private, duke qenë se cilësohen si dhe prona elitare apo luxury, siç përdoret rëndom, janë një investim më i madh dhe ato janë pozicionuar kryesisht në komplekset në zonën e Qerretit dhe në pjesën e Gjirit të Lalcit apo të Kepit të Rodonit. Dhe normalisht në këto zona janë dhe kërkesat më të larta për vilat. Ato variojnë varësi të kushteve, si përfaqja e trualit që kanë përreth, kushtet e brëndshme, ndërtesa, sa katëshe, mund të ketë një apo dy katëshe pjesa e vila e ndërtimit, prania apo jo e pishinës dhe kushtet e kompleksit në cilat pozicionohen.